Për një kohë të gjatë, Gemma, një grua, dëgjonte zhurma të panjohura në kokën e saj. Pavarësisht recetave të mjekut, tingujt e frikshëm vazhduan. Më pas, 32 vjet më vonë, ajo vizitoi një mjek tjetër dhe zbuloi arsyen e çuditshme. Që kur Gemma ishte fëmijë, ajo kishte dëgjuar gjithmonë zhurma të çuditshme në kokën e saj. Megjithatë, kjo vajzë e re mendoi se ishte shumë normale. Ajo supozoi se çdo person tjetër po përjetonte të njëjtën gjë. Kështu që ajo kur nuk e diskutoi atë me askënd. Pa e ditur ajo, po kalonte vështirësi të patreguara. A mund ta imagjinoni të mos e njihni kur heshtjen? E po, kjo ishte ajo që Gemma duhet të duronte. E vogël ndonjëherë do të doja që tingujt të largoheshin, që të mund ta detyroja veten të flija, pasi nuk i dëgjoja kur flija. Unë isha një fëmijë shumë i përgjumur që thjesht donte të ikte nga zhurmat në kokën e saj, shpjegoi Gemma. Edhe pse kjo vajzë donte që situata të ndryshonte, si mund të kërkonte një zgjidhje për një problem, kur as nuk ishte vetëdijshme që në fillim se kishte një zgjidhje? Prandaj, Gemma e vogël vazhdoi të jetonte jetën e saj me zhurmat shqetësuese në kokë. Por shpejt e kuptoi se të gjithë nuk po dëgjonin këto tinguj të çuditshëm si ajo, dhe atëherë bota e saj dhe e të gjithëve përreth u përmbys. Një ditë Gemma po vishej për në shkollë kur tha: "Mami, un kam super fuqi. Unë dëgjoj gjithmonë tinguj." Por nëna e saj mendonte se ajo po imitonte vetëm personazhet në filma që shihte. Së shpejti kjo grua do të dëshironte të kishte kushtuar më shumë vëmendje fjalëve të sëbijës. 3 muaj më vonë, nëna e Gemmës ishte duke bërë darkën kur vajza e saj tha: "Mama, sa po dëgjova sytë mi si lëviznin, sa shpesh i dëgjon të tuat?" Kur nëna e saj dëgjoi këtë, ajo ndaloi gjithçka që po bënte. Kapi duart e vajzës së saj të vogël dhe tha: "Nuk i dëgjoj sytë të lëvizin zemër. Çfarë do të thot? Unë dëgjoj shumë gjëra. Unë dëgjoj sytë e mi që lëvizin dhe gjakut si rrjedh nëpër venat e mia. Unë dëgjoj gjithçka që ndodh brenda trupit tim çdo sekond. Pse ti nuk e dëgjon të ëndën?" "Mami, a je sëmur?" Kur Gemma mbaroi së shpjeguari, nënën e pushtoi frika dhe lodhët i rrodhën në sy. Më pas ajo pyeti se sa kohë kishte dëgjuar tingujt dhe Gemma tha: "Për një kohë shumë të gjatë." Si shpjegoi Gemma, zemra e nënës së saj rrihte më shpejt se si. Ajo humbi kontrollin e emocioneve të saj dhe pothuajse bërtiti nga frika. Ajo mendonte se fëmia e saj kishte një jetë të bukur dhe pastres. Tani, të dëgjoje se vajza nuk kishte përjetuar kur heshtjen, ishte shkatërruese. Ndjesha sikur e kisha dështuar kur më tha të gjitha këto. Unë ndjeva sikur nuk kisha arritur ta mbroja atë. Pastaj kjo grua u zotua se do të jepte fund të lasheve të vajzës së saj. Megjithatë, udhëtimet e shumta në spital së shpejti do ta bindnin këtë grua se vajza e saj duhet të pësonte një fat kaq të tmerrshëm. Më pas ajo i tërhoqi vajzën në krah dhe i tha me zë të ulët: "Diçka nuk shkon zemër. Nuk duhet të dëgjosh tinguj të tillë, por të premtoj se nuk do t'i kalosh më kur të gjitha këto vetëm." Gemma e vogël tani ishte shumë e hutuar. Ajo ndjeu sikur gjithjet e saj kishte qenë një ëndër. Ajo nuk mund të besonte se pothuajse të gjithë nuk i dëgjonin të gjithë tingujt që ajo kishte dëgjuar gjatë gjithë jetës së saj. Ishte një realizim kashtrënditës për një 14 vjeçare. Ajo ditë që kuptova se diçka nuk shkonte, ishte fillimi i vuajtjes sime. Që atëherë çdo minutë doja të isha në një lëkurë tjetër. Doja çdo gjë që mund të më ndihmonte të ndaloja këtë tinguj armiqësor, tha Gemma. Tani që vërteta doli në shesh, Gemma dhe nëna e saj kishin të njëjtin synim. Tu jepnin fund këtyre super fuqive që atyre tani ju dukeshin si një mallkim. Të nesër me Gemma dhe nëna e saj shkuan te mjeku duke shpresuar për një shpjegim. Fatkesisht kur adoleshentja i shpjegoi se mund të dëgjonte sytë e saj duke lëvizur dhe gjakun që rrihte, mjekët e këshilluan që ajo duhet të shkonte më një herë te një psikolog. "Ne nuk kemi parë kurr një rast si ky. A është ajo në depresion? A ka probleme në shtëpi? Ne mendojmë se ato tinguj janë thjesht imagjinata," tha një mjek. Doktori nuk ishte mbaruar së shpjeguari kur nëna e Gemmës kapi dorën e vajzës së saj dhe doli me forcë nga zyra. E njeha vajzën time, kështu që isha e sigurt se nuk kishte nevojë për psikolog. Mund të thoja që ajo po i dëgjonte vërtet ato tinguj dhe gjithçka që doja ishte që dikush ta besonte vajzën time. Disa vizita të tjera te mjek të tjerë rezultuan të dështuara, dhe asnjëri prej tyre nuk e dinte se çfarë nuk shkonte. Disa menduan se veshët e Gemmës ishin të mbyllur dhe i u dhanë mjekime, por asgjë nuk funksionoi. Pas disa vitesh përpjekje, Gemma më në fund hoqi dorë dhe vendosi që do t'i duhej të jetonte me zhurmat.
Megjithatë, nëna e saj vazhdoi të kërkonte rrugdalje. Vite më vonë, Gjema përfundimisht u martua dhe në kohën kur ishte 32 vjeç, ajo tashmë kishte një djalë të cilin e donte shumë. E shini, pavarësisht gjendjes, ajo nuk e la që t'i vinte në rrugën e jetës së saj. Ajo ishte një nënë shkëlqyer, e cila gjithashtu punonte me kohë të plotë si kamariere. Gjema ishte në restorant kur një grua hyri me fëmijët e saj, kështu që ajo mori porosinë e tyre. Kur familja mbaroi së ngroni, Gjema filloi të pastronte tryezën. Fatkesisht, një filxhan që ajo mbante i rrëshqiti nga dora. Përplasja e shkaktoi një val marrëmendje në kokë, kështu që humbi ekuilibrin dhe u rrëzua në tokë. Kolegët e ndihmuan shpejt të ngrihej dhe ajo i kërkoi falje familjes. Pastaj gruaja e pyeti Gjemën nëse mund të fliste me të privatisht. Kur ato ishin jashtë, gruaja pyeti për gjendjen dhe pasi Gjema i shpjegoi, e panjohura i kontaktoi me një mjek dhe i tha që ta provonte fatin. Ai është shumë i mirë. Mendoi se do të jetë në gjendje të ndihmojë. Tha gruaja dhe u largua. Fatkesisht Gjema nuk i besoi kësaj gruaje apo mjekut për të cilin sapo kishte dëgjuar, kështu që mbajti kartën në çantën e saj dhe nuk u mundua kurrë ta kontrollonte. Me kalimin e javëve, shëndeti Gjemas u përkeqësua. Ajo nuk mundi të kalonte asnjë moment të mirë nën fëmijë me djalin e saj. Kur të qarat e djalit bëheshin shumë të forta, ajo humbte ekuilibrin. Çdo ditë shëndeti i saj shkonte keq e më keq. Kjo ishte ku Gjema më në fund rishikoi kartën e kontaktit të specialistit. Gjema ra në kontakt me specialistin, ata zaktuan një takim dhe së shpejti ajo ishte në dhomën e pritjes. Gjema shpjegoi gjithçka që kishte kaluar dhe për habin e saj më të madhe, ky doktor kuptoi gjithçka. Për një herë Gjema u ndiej dëgjuar. Më në fund ajo po qëndronte përballë dikujt që e besonte. Madje doktori tha se ishte i sigurt për një gjendje. Megjithatë, ati do t'i duhet të bënte disa teste për para diagnozës. Një orë më vonë, mjeku u kthye me rezultatet dhe duke si kur kishte fituar një lotari. E vërteta është se ai fitoi më shumë se sa një lotari. Ai ishte gati të shpëtonte Gjemën ka vuajtjet e saj. Ky mjek më pas i tha Gjemës se dyshimi i tij ishte i drejtë dhe ai e diagnostikoi atë me dehiskencë tyfishe të kanalit të veshit. Kjo do të thotë se asaj mungonte një pjesë e kockës së përkohshme në kanalin e veshit dhe kjo ndikoi në dëgjimin dhe ekuilibrin e saj. Tani që problemi ishte identifikuar, mjeku i tha Gjemës se vetmja zgjidhje ishte t'i nështrojë një operacioni. Megjithatë ai e paralajmëroi atë se ajo mund të humbiste dëgjimin përgjithmonë. Këto fjalë do bësuan shpirtin e Gjemës. Ishte sikur të shihej në fund dritën në fund të tunelit dhe papritmas të fikej. Gjithsesi tashmë ishte tepër vonë. Gjema kishte shkuar shumë larg për t'u kthyer prapa dhe ajo e përballoi të vërtetën me guxim. "Do ta bëj," i tha ajo mjekut. Ditën e operacionit, Gjema u fut në sallë dhe operacioni gjati 6 orë. Së shpejti operacioni përfundoi dhe Gjema hapi ngadalë syt. Pasi mori frymthellë, e kuptoi ngadalë se veshi i saj i majt nuk mund të dëgjonte asnjë zë tjetër përveç atij që vinte nga monitori i rrajeve të zemrës. Dhe kjo ishte ajo që kërkoi. Më në fund, heshtje. Tani ajo nuk donte asgjë më shumë se të bënte operacionin e dytë në veshin e saj të djathtë në mënyrë që të mund të përjetonte heshtje të plotë. Pas rikuperimit nga operacioni i parë, Gjema hyri për të dytin. Periudha e ri më këmbjes ishte asgjë. Çdo ditë Gjema shtrihej në shtrat duke vuajtur nga dhimbjet e kokës dhe marrëmendjet, por ajo e dinte se i priste një shpërblim më i madh, kështu që nuk u ankua asnjëherë. Më në fund, pas disa muajsh, Gjema u shërua nga operacioni dhe tani ajo nuk dëgjon më asgjë në trupin e saj. Ajo tani jeton e lumtur me djalin dhe burrin.